Hello, everybody. Okay, përshëndetje të gjithëve. Me and Claudia are very excited to share this Easter with you. Unë dhe Klodi jemi shumë të ngazëllyer që mund të ndajmë këtë kohë Pashke me ju. Thank you, Claudia, for translating me. Please. No problem. Sorry. And it's great to be able to visit Tirana for Easter. Është kënaqësi që të jemi prezent në Tiranë për këtë kohë Pashke. Thank you for the great worship. Faleminderit shumë për adhurimin e mrekullueshëm. And thank you, Eddie and Eno, for the welcome and the communion. Dhe faleminderit Edit dhe Enos për mirëseardhjen dhe komunionin. And it's very exciting that you guys can meet together. Dhe është shumë inkurajuese të shohësh që ju djema mund të mblidheni së bashku. That's a great blessing. Ky është një bekim i madh. Right now I'm in Odessa. Në kohën që po flasim, tani që po flasim, unë jam në Odessa. And right now we're not able to meet together. Dhe në këtë kohë ne nuk jemi në gjendje që të mblidhemi së bashku. But prayerfully in a few weeks we'll be able to come back together again. Por me shumë lutje në pak javë do kemi mundësi që të rimblidhemi së bashku si kish në Odessa. I'm going to share my screen. I'm going to try. Me ju ekranin. Did that work? Yes, so. it's working. Oh, great. Perfect. So, the name of the lesson today is Heavenward. Emri I mësimit sot është Heavenward, I drejtuar drejt qiellit. Idru ili e drejt qiellit. Is that right? I'm trying to transliterate it. Excellent. And it's about the resurrection. Dhe ka lidhje me ringjalljen. Because the amazing thing about Easter or Pascha sepse ajo që është e veçantë në lidhje me Pashkën is that Jesus rose from the dead. Është se Jezusi u ngjall nga të vdekurit, u ringjall nga të vdekurit. Jesus conquered death. Jezusi e mundi vdekjen. And promises us that we can do the same. Dhe ai na premton që ne mund të bëjmë të njëjtën gjë. Before we start, I want to introduce you to my family. Por para se të nisim, doja që t'ju prezantoja me familjen time. That's me on the left. And that's my beautiful wife on the right, Lena. Në të majt jam unë dhe në të djathtë është gruaja e Shawnit. And my amazing little girl, Diana. Dhe vajza ime e vogël, Diana. And my great son, Andrew, in the back there. Dhe djali im, Andrew, mbrapa. They're also at church in Tirana today because they're in this small apartment with me and they can all hear me. Dhe edhe ata janë së bashku me kishën e Tiranës në këto momente, sepse ata janë prezent në dhomë së bashku me mua. For many years, me and my wife led the church in Kiev, Ukraine. Për shumë vite, unë dhe bashkëshortja ime kemi drejtuar kishën në Kiev, Ukrainë. This is a picture of the Kiev church. Kjo është një foto e kishës së Kievit. But a year ago, por një vit më para një vit, we decided with my wife to start to travel to different cities in Eastern Europe to encourage the churches. Ne vendosëm së bashku me gruan time që të lëvizim në për qytete të ndryshme të Europës lindore, në mënyrë që të inkurajojmë kisha. We packed up our suitcases to move.
Dhe këto janë valixhet tona të cilat I paketuam për të lëvizur. and we were going to move to Budapest. Dhe ishim supozuar që të lëviznim të shkonim në Budapest. But the border closed. Por kufiri u mbyll. And we ended up moving to Istanbul. Dhe ne përfunduam në Stamboll. And then to Odessa. Dhe nga Stambolli pastaj më vonë në Odessa. And unfortunately, the border never opened to Budapest, so we've been here almost the entire year. Dhe for 6 months. Dhe kufiri I Hungarisë nuk u hap për gjatë gjithë kësaj kohe, kështu që ne kemi qëndruar këtu në Odessa për gjatë gjithë kësaj periudhe. As disciples, sometimes we make plans, but then God decides what we do. Si dishepuj, shpeshherë ne bëjmë plane, por është Perëndia ai që vendos se çfarë ne duhet të bëjmë. And that's what's happened. Dhe ky është një rast klasik I asaj çka ndodhi. But let's look at the Bible. Por le të shikojmë në Bibël. Philippians 3. I'm sorry, this is in English. Filipianëve 3. Sorry. We're going to read a couple verses in Philippians starting in verse 10. Do lexojmë disa vargje nga Filipianët dhe do të nisim tek vargu 10. Verse 10 till We'll just read verse 10 for now. Okay, verse 10. It says here, I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death. Që të njoh atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe pjesëmarrjen në mundimet e tij, duke u bërë vetë I ngjashëm me të në vdekjen e tij. Okay, so Paul is writing this letter. Pali po shkruan këtë letër. And right now he's sitting in jail. Dhe teksa po e shkruan këtë letër, ai është në burg. And out of all the things Paul wants, dhe nga të gjitha gjërat që Pali dëshiron, he says, I want to know Christ. Ai thotë që unë dua të njoh Krishtin. So what do we want today on Easter? What do you want on Easter? Pra, çfarë duam ne sot në këtë Pashkë? Çfarë dëshironi ju sot në këtë Pashkë? Paul's heart is he wants to know Christ. Në zemrën e Palit është dëshira e tij për të njohur Krishtin. It's not know about Christ, but it means to know Christ. Dhe duhet të bëjmë një dallim, jo të njohësh rreth Krishtit, por të njohësh Krishtin. When you went to school, kur juve keni qenë në shkollë, you learned about people in history class. Në gjatë orës së historisë mësoni mbi njerëz. You know when somebody lived. Mësoni se kur dikush ka jetuar, në çfarë periudhe ka jetuar. Or what he did. Ose çfarë ai ka bërë. We learn about them. Ne mësojmë rreth tyre. But we don't really know them. Por ne nuk I njohim ata në të vërtetë. This is a picture of Bill Gates. You probably know who Bill Gates is. Dhe kjo është një foto e Bill Gates dhe ka shumë mundësi që të gjithë ju të dini se kush është Bill Gates. You know he invented Microsoft or began Microsoft. Ju e dini që ai është themeluesi I Microsoft si kompani. You could read books about him. Dhe ju mund të keni lexuar edhe libra rreth tij. You can learn about him. Mund të mësoni rreth tij. But it doesn't mean you know him. Por nuk do të thotë që ju e njihni atë. Now his wife probably knows him. Tani e shoqja ka shumë mundësi që ta njohë atë. But we've just heard about him. Por ne, pjesa tjetër, vetëm kemi dëgjuar për të. And that's what Paul is talking about here. Dhe kjo është ajo çka Pali po flet në këtë varg.
he doesn't want more information about Jesus. He wants to know Jesus. Ai nuk dëshiron më shumë informacion rreth Krishtit, por ai dëshiron të njohë Krishtin. He wants to share his heart. Ai do që të ndaj zemrën e tij. He wants to know what fills Jesus with joy and what makes Jesus sad. Dhe ai do që të di se çfarë gëzon Krishtin dhe çfarë e mbush zemrën e Krishtit me mërzi. This is why the Bible is so amazing. Dhe kjo është një nga arsyet pse Bibla është kaq e mrekullueshme. If you don't know Jesus well, Nëse ju nuk e njihni Krishtin mirë, you can read the Gospels in the New Testament and you can get to know Jesus. Juve mund të lexoni ungjit dhe të nisni të njihni Krishtin. Jesus left us his words so that we could be close to him and know him. Dhe Jezusi na la fjalën e tij në mënyrë që ne të mund ta njohim dhe të jemi të afërt me të. Those four Gospels are amazing. Ato 4 ungji janë të mrekullueshëm, të mahnitshëm. If you've never read the four Gospels, you have to read the four Gospels. Nëse nuk I keni lexuar as edhe një herë 4 ungjit, duhet që t'i lexoni me patjetër. It will absolutely change your life. Ato do e ndryshojnë në mënyrë absolute jetën tuaj. If you feel like it's difficult to be spiritual right now in your life, Nëse ndiheni që është e vështirë të jesh shpirtëror, I përshpirtshëm në jetën tuaj në këto momente. I would encourage you to read some of the Gospels every day. Do ju inkurajoja që të lexoni disa prej ungjive çdo ditë. When you see Jesus, Dhe kur ju të shikoni Jezusin, when you hear his words, kur ju të dëgjoni fjalën e tij, it changes our life. ajo ndryshon jetën tonë. It says here, and also to know the power of his resurrection. Dhe thot tu dhe gjithashtu të njoh fuqinë e ringjalljes së tij. This is an unbelievable miracle that Paul wanted to understand. Kjo është një mrekulli e pabesueshme që Pali dëshironte që ta kuptonte. The miracle of being completely dead and coming back to life. Mrekullia e të qenurit plotësisht I vdekur dhe mrekullia e të ringjallurit prej kësaj vdekje. The power of taking something that has no life in it and it coming back to life. Fuqia e të marrit të diçkaje që është e vdekur dhe e të sjellurit në jetë sërish. Now, I think that right now in Tirana, it's probably already warm and your trees already have green leaves. Ka shumë mundësi që në Tiranë tashmë koha të jetë ngrohur dhe pemët të kenë filluar të blerojnë paksa. And I remember my visit to Tirana. It's a beautiful city. Dhe e mbaj mend vizitën time në Tiranë dhe është një qytet I bukur. But here in Odessa, there are no leaves yet on the trees. Por në Odessa nuk ka akoma gjethe në pemë. But I think in 2 weeks, Por besoj që pas 2 javësh, something that looks completely dead diçka e cila duket plotësisht e vdekur, will be filled with life. do të jetë e mbushur sërish me jetë. See, God's power in the resurrection takes things that are basically dead and brings them back to life. Kështu që fuqia e Perëndis, fuqia e ringjalljes së Perëndis, e kthen diçka nga të vdekur dhe e ringjall sërish në jetë. 30 years ago, 30 vjet më parë, that's a long time ago, është shumë vite më parë,
I was completely dead spiritually. Unë isha plotësisht I vdekur shpirtërisht. I did not know God. Nuk e njihja Perëndin, I did not know his power. nuk e njihja fuqinë e tij, I did not know Jesus. nuk e njihja Jezusin. I was stuck in so many different things in my life that I did not like. Dhe isha I ngecur, I kapur pas kaq shumë gjërash në jetën time, të cilat nuk I pëlqeja. Drunkenness, Të deurit, immorality. Imoralitet. It was hard for me to trust my relationships. Ishte e vështirë për mua që të besoja në marrëdhëniet e mia. It was safer to be alone. Ishte më e sigurt të qëndroja I vetëm. But then I was very lonely. Por rezultati I kësaj ishte që ndihesha dhe isha shumë I vetmuar. And I had some success in life, but every time I had success, it still felt empty. Dhe kisha disa suksese në jetë, por pavarësisht këtyre sukseseve, apo sa herë ishin këto suksese, sërish ndihesha I zbrazur për brenda meje. And then a stranger stops me on the street and asks me if I wanted to study the Bible, Dhe to learn more about the Bible. Dhe një person I panjohur më ndalon në rrugë një ditë dhe më pyet nëse isha interesuar të dija më shumë rreth Biblës. And for 2 months, I read the Bible and learned who Jesus was. Dhe për një periudhë 2 mujore, për gjatë 2 muajsh, unë lexova nga Bibla dhe mësova rreth Jezusit, rreth Krishtit. And it inspired me so much Dhe kjo më inspiroi kaq shumë that it totally changed my life. sa që totalisht e ndryshoi jetën time. So I left my job on Wall Street working for a company that Donald Trump was a part of. Kështu që lash punën time në Wall Street, e cila në një kompani e cila ishte pjesë e grupit të Trump, Donald Trump, to go on a mission team to the Soviet Union, për të vajtur në një skuadër misioni në ex-Soviet Union. në ish Bashkimin Sovjetik. Such a huge change. Një ndryshim kaq I madh. Something that was totally dead, Diçka e cila ishte totalisht e vdekur and it came alive. dhe u bë sërish e gjallë. I know all of you sitting in the hall there E di që të gjithë ju që jeni ulur aty, have a story a lot like mine. keni një histori shumë të ngjashme me timen. But the amazing thing about the resurrection Por ajo që është e mahnitshme në lidhje me ringjalljen is that we get to often participate in the power of the resurrection. është se ne kemi rastin që të jemi pjesëmarrës në fuqinë e ringjalljes. A couple weeks ago, Disa javë më parë, I want to introduce you to our new sister. dua që t'ju prezantoj juve me motrën tonë. She's the one everybody is pointing at in the picture. Ajo është personi tek I cili të gjithë po e tregojnë me gisht. Her name is Luba, Dhe emri I saj është Luba, which means love. që do të thotë dashuri. And she has an incredible love for God. Dhe ajo ka një dashuri të jashtëzakonshme për Perëndin. She has 10 brothers and sisters. Ajo ka 10 vëllezër dhe motra. 2 of her sisters' names are Faith and Hope.
Dy nga motrat kanë emrin besim dhe shpresë. Besa dhe shpresa në shqip. So it's very encouraging that they have faith, hope, and love in their family. Dhe shumë inkurajuese që në një familje ato kanë edhe besën, edhe shpresën, edhe dashurinë në një familje. But it's encouraging that love was baptized first. Por është shumë inkurajuese që ishte dashuria ajo që u pagëzua e parë. So we're praying for faith and hope as well. Kështu që ne po lutemi edhe për besën, edhe për shpresën, njëkohësisht. And this is another brother who was baptized, I think, 10 days ago. His name is Max. Dhe ky është një vëlla tjetër i cili është pagëzuar 10 ditë më parë, emri i tij është Max. And Max actually heard about Sasha, this brother who's in the picture with him. Dhe Maxi dëgjoi rreth Sashës, Sasha është vllai ynë, personi që është aty në fotografi së bashku me. And actually Max called Sasha and said, "Could you help me learn more about Christianity?" Dhe Maxi e telefonon Sashën dhe e pyet dhe i thot, a mund më ndihmosh për të kuptuar, për të mësuar më shumë mbi krishterimin? So we can watch this. Kështu që ne mund ta shohim këtë video të shkurtër. It's actually 5 degrees outside. Dhe In this jashtë picture. temperatura është 5 gradë Celsius. Teksa Very ky cold. pagëzim. Është shumë ftohtë. Yes, it is. But very encouraging. Shumë ftohtë, por shumë inkurajues. And then last week, Dhe javën që shkoi, another brother was baptized. një vëlla tjetër u pagëzua. His name is Misha. Emri i tij është Misha. And Misha was so excited about learning more about Jesus. Dhe Misha ishte kaq i interesuar dhe kaq i gëzuar për të mësuar rreth Krishtit. And so inspired to be able to be a part of Christ's resurrection. Dhe kaq i frymëzuar për të qenë pjesë e ringjalljes së Krishtit. That he actually started talking to his friends while he was still learning about Jesus. Që teksa po studionte dhe po mësonte mbi Jezusin, ai atë çka po mësonte ja ndante dhe shokut të vet. He was so excited that he actually would go out and talk to people he didn't even know about Jesus. Dhe ishte kaq i inkurajuar nga kjo, saqë po ndante dhe besimin me njerëz të tjerë cilët nuk i njihte. So Misha became a Christian last week. Dhe javën që shkoi, Misha u bë i krishter. But a person he just met on the street whose name is Pasha is now studying the Bible and making a decision to become a Christian as well. Por njëri nga njerëzit të cilët Misha i ka ftuar në rrugë, Pasha, është duke studiuar Biblën. Dhe presim që të pagëzohet. Sorry. He was already sharing the good news before he received the good news. Dhe ai po e ndante lajmin e mirë para se ta merrte në dimensionin e tij të plot lajmin e mirë për vete. So to finish this verse, kështu që për ta mbyllur me këtë varg, Paul says, I want to know Christ. Pali thot, unë dua të njoh Krishtin. I want to know the power of his resurrection. Unë dua të njoh fuqinë e ringjalljes së tij. And we like that too. Dhe edhe ne besoj we like to know Jesus. Në të njëjtën mënyrë duam që të njohim Krishtin. And we like to know about the resurrection. Dhe duam që të njohim rreth ringjalljes. But the rest of this verse is more challenging. Por pjesa tjetër e këtij vargu është më sfidues. And Paul says, and participation in his sufferings. Pali thot, por edhe pjesëmarrje në mundimet e tij apo në vuajtjet e tij në fakt.
Sometimes we think when we suffer, there's something wrong. Dhe disa herë teksa ne vuajmë, mendojmë që ka diçka gabim. Suffering is good. Por të vuajturit është gjë e mirë. If you're suffering right now, that's a good thing. Nëse jeni duke vuajtur tani, kjo është një gjë e mirë. Because it builds our convictions. Sepse forcon bindjet tuaja. Now, sometimes I will go and I'll exercise and lift weights. Dhe disa herë unë do të shkoj në palestër edhe do të stërvitem me pesha. Unfortunately, not as often as I should. Fatkeqësisht jo aq shpesh sa duhet. But when you lift heavy weights, what it does is it actually tears your muscle and causes it to bleed. Por teksa ushtrohesh me pesha, ajo çka ndodh është që peshat shkaktojnë disa tërheqje muskulare, dëmtim. And when it heals, it actually makes your muscles bigger and stronger. Dhe teksa këto tërheqje, këto çarje të vogla muskulare shërohen, ato bëjnë që muskujt tuaj të jenë më të fuqishëm. Same thing spiritually. Dhe e njëjta gjë, i njëjti parim vlen edhe për anën shpirtërore. When people hurt you, Kur njerëzit ju lëndojnë ju, or someone sins against you, ose dikush mëkaton kundra jush, or you sin against somebody, ose kur ju mëkatoni kundër dikujt, it causes suffering. i shkakton vuajtje. But that creates an opportunity to be more like Jesus. Por kjo krijon edhe një mundësi për të qenë më shumë si Jezusi. Think about this. Më ngjashëm me Jezusin. Mendoni për këtë. The greatest thing Jesus gave all of us is forgiveness. Gjëja më e madhe që Krishti na dha të gjithë neve është falja. Without forgiveness, we cannot be right with God. Pa falje, ne nuk mund të jemi në rregull me Perëndin. Without the cross, we cannot be forgiven. Pa kryqin, ne nuk mund të falemi. Jesus came to seek and save the lost, to forgive people's sins. That's why he came. Dhe Krishti erdhi për të kërkuar dhe shpëtuar të humburin, për të falur mëkatet. Jesus' greatest blessing for all of us is that he wants to forgive us so that we can be saved and be with him. Sorry, can you repeat that? Yeah, the greatest gift that Jesus gives us is forgiveness. Dhe dhurata më e madhe që Krishti na jep dhe mundëson për ne është falja. He's forgiven all of my sins. Ai ka falur të gjitha mëkatet e mia. He forgave all my sins today. Ai ka falur të gjitha mëkatet e mia sot. He forgives all my sins for the rest of my life. Dhe ai ka falur të gjitha mëkatet e mia për pjesën tjetër të jetës. So much forgiveness. Kaq shumë falje. And without it, dhe pa të, I'm doomed. I'm lost. Unë jam totalisht I humbur. So if me and you are disciples of Jesus, Kështu që nëse ti dhe unë jemi dishepuj të Krishtit, then what is the greatest gift we give to each other? Atëherë cila është dhurata më e madhe që ne mund t'i japim njëri tjetrit? Of course we give hugs. Zakonisht patjetër që neve japim njëri tjetrit për qafime. Of course we encourage each other. Patjetër që ne e inkurajojmë njëri tjetrin. And of course we share delicious food with each other. We're hospitable. Dhe patjetër që edhe ndajmë ushqime të shijshme me njëri tjetrin, sepse jemi miq. These are all good things. Këto janë të gjitha gjëra të mira. But the most important thing we always give to each other is forgiveness. Por gjëja më e rëndësishme që ne mund t'i japim njëri tjetrit është falja. Me and you never have a right to not forgive one another. Unë dhe ti
Nuk kemi asnjëherë të drejtë të mos e falim njëri tjetrin. It's impossible to be like Jesus and not forgive. Është e pamundur të jemi si Krishti dhe të mos falim. It's impossible. Është e pamundur. Jesus forgives me. He forgives you. If we want to be like Jesus, we forgive each other and ourselves. Krishti më fal mua, Krishti të fal ty. Dhe nëse ne duam të jemi si Krishti, atëherë ne duhet që të falim njëri tjetrin. It says here, so become like Jesus in his death. Dhe thotu që të bëhem si Krishti në vdekjen e tij. See, I like to become like Jesus when he's walking on water. That would be nice. Atëherë, unë do doja që të bëhesha si Krishti, të imitoj Krishtin teksa ai ecën mbi ujë. Kjo do të ishte diçka interesante. Or when he fed thousands of people. Ose kur ai ushqen mijëra njerëz. But Paul says, become like Jesus at the moment he gave up his life. Por Pali thot të imitoj Krishtin, të jem si Krishti në momentin kur ai dha jetën e tij. But if you think about it, Por teksa e mendoni një gjë të tillë, although we don't like that, edhe pse ne nuk e pëlqejmë, we don't like to always sacrifice ourselves. nuk na pëlqen që gjithmonë të sakrifikojmë veten tonë. But that really is our greatest moments as Christians. Por momenti kur ne sakrifikojmë veten tonë, ai është momenti më i madh dhe më i rëndësishëm për ne si të krishterë. Those moments when you sacrificed for somebody else, it was hard, but that really filled you up because you were acting like Jesus. Janë pikërisht ato momente në të cilat juve sakrifikoni për dikë tjetër. Janë momente të vështira, por janë pikërisht këto momente kur zemra juaj është më e ngjashme me Krishtin. When I was studying the Bible, Teksa unë studioj Biblën, I was understanding it, teksa unë po studioja Biblën, unë po e kuptoja atë, but my heart wasn't being moved completely. por zemra ime nuk është se po ndikohej plotësisht. So I was thinking I would stop studying the Bible. Kështu që në atë kohë po mendoja që do ta ndaloj, do ndaloj së studiuari Biblën. So I called my brother Damon, Kështu që unë telefonova vllain tim, Damon, and I said, Damon, I don't really want to meet right now to study the Bible more. I think I need a break. dhe I thash, Damon, nuk besoj që dua të takohem dhe të studioj Biblën më shumë. Kam nevojë për një pushim në lidhje me këtë. Could you leave me alone and not call me? Është e mundur që të më lësh, të më lësh rehat e të mos më bezdisësh, mos më marrësh në telefon. And he said, okay. Dhe ai tha, I said, okay. thank you. Unë thash faleminderit. And about 3 hours later, Dhe rreth 3 orë më vonë, there was a knocking on my door. Dikush trokisti në derën time. So I walk up to the door and I look through the little hole. Dhe teksa vajta pranë derës dhe pash tek syri magjik. And there's Damon standing there on the other side of the door. Dhe në anën tjetër, pra përjashta është Damon, I cili është duke pritur. And I thought, I told him to leave me alone. Dhe teksa po mendoja, po dukshëm nuk më ka kuptuar mirë, sepse unë I thash që të më lërë rehat. I'm busy with exams. I don't have time. I want a break. Jam I zënë me provimet, nuk kam kohë, më duhet të pushoj nga gjitha kjo. But then I thought, I told him not to call me, not to come over. So I guess he came over.
Por u kujtova që I thash mos më merr në telefon, por nuk I thash që mos hajde të më takosh. So I opened the door and I was going to tell him to leave. Kështu që e hapa derën me qëllimin për t'i thënë që të largohej. And he's standing there with a tray of food. Dhe ai është duke qëndruar aty me një pjatë me ushqim. And I saw the food and I said, Damon, what are you doing here? Dhe pasi pash ushqimin, e pyes Damon dhe I them, çfarë po bën këtu? And he said, well, I know you're so busy with school. I thought we would just bring some food for you so that you had something to eat. Dhe Damon tha, e di që ke qenë I zënë me shkollën, ndërkohë duke u përgatitur për provimet, dhe mendova që të duhet pak ushqim. And I thought, oh my gosh, I feel so guilty because I just told him to leave me alone and now he brings me food. Dhe atëherë thash, Zot, ndihem shumë fajtor sepse I thash që të më lër rehat, por ndërkohë ai erdhi dhe më solli ushqim. So I invite him in and he gives me this delicious food and I sit down and I start to eat because I was hungry. Kështu që unë e ftova brenda dhe së bashku e ndam këtë ushqim të shijshëm. And then while I'm eating, I realize that Damon is no longer in the room. Dhe teksa po haja, më vonë kuptova që Damon nuk ishte prezent në dhomë. And I said, Damon, where are you? Dhe thash, Damon, e thira Damon, thash, ku je? And he said, he walks out of my bedroom with a big garbage bag that's full. Dhe ai del nga dhoma ime me një qese plerash, e cila është e mbushur plot. And I said, what's in the bag? Dhe e pyes, çfarë ka brenda asaj qesje? And he said, well, it's all of your dirty clothes. I know you don't have time to do your laundry. Let me take it home and clean it and I'll bring it back for you. Dhe ai tha, janë të gjitha ndërresat e tua të palara dhe e di që nuk e kohë të merresh me to, kështu që po I marr në shtëpi, do t'i laj dhe do t'i sjell më vonë. I thought, who is this guy? Dhe teksa po e shikoja me vete, mendoja, kush është ky person? I was even afraid to touch my dirty clothes. Unë kisha frikë, personalisht kisha frikë të prekja ndërresat e mia të palara. So he brings me food and he takes my clothes to clean them when I was just mean to him 2 hours before that. Kështu që ai vjen më sjell ushqim dhe është I gatshëm të marrë dhe të pastrojë ndërresat e mia, ndërkohë që unë isha shumë mënyra se si ju drejtova më parë ishte shumë jo respektuese. And his example of love really helped me understand how much God loves me. Dhe shembulli I tij dashurisë më ndihmoi mua që të kuptoj se sa shumë Perëndia më do. So it's challenging to participate in Jesus's sufferings. Është sfiduese që të marrësh pjesë në vuajtjet e Krishtit. But it helps people understand his resurrection. Por kjo I ndihmon njerëzit për të kuptuar ringjalljen e tij. Let's close with 2 more verses. Claudia, if you could read Philippians 3, verse 12 and 13. Okay. Filipianët 3, vargu 12 dhe 13. 12 and 13. Yes, okay. Philippians 3. Jo se unë tashmë e fitova çmimin, ose jam bërë I përsosur, por po vazhdoj të rend për ta zënë, sepse edhe unë u zura nga Jezu Krishti. Vëllezër,
Sa për vete, nuk mendoj se e kam zënë, por bëj këtë, duke harruar ato që kam lënë pas dhe duke u prirur drejt atyre që kam përpara. Okay, thank you, Claudie. So I just want us to finish and close with these two verses. Dhe dua që ta mbyllim me këto dy vargje. Paul is very humble here. Pali është shumë I përulur në këto momente. He says, I haven't obtained all of this. I haven't reached this. Dhe ai thot, unë nuk e kam arritur të gjithë këtë. Nuk është se e kam realizuar të gjithë këtë. I don't know Christ the way I want to. I don't participate in his sufferings the way I should. I'm not there yet. Unë nuk e njoh Krishtin në atë mënyrë, siç dua. Nuk jam pjesë, nuk jam bërë pjesë e tij ashtu siç dua, akoma. And this is very encouraging to me. Dhe kjo më inkurajon mua sot. Because every day I feel like I'm not good enough to do what I do. Sepse çdo ditë përballem me atë dyshimin, me ndjenjen që nuk jam dhe aq I mirë për atë që po bëj, apo nuk po e bëj mirë atë që po bëj. That I have so much more to grow and to learn. Dhe kam gjithmonë kaq shumë për të mësuar dhe për të rritur. But Paul says, I'll just keep pushing forward. Por Pali thot që pavarësisht kësaj, unë do të ec përpara, do të shtyj përpara. He says, and I love this picture in verse 12. Dhe më pëlqen ky imazh që Pali na jep tek vargu 12. Paul says, I take hold of Christ as Jesus takes hold of me. Por Pali thot se unë mbahem tek Krishti ashtu siç Krishti mbahet tek unë. So that's what me and you do. Dhe kjo është ajo çka unë edhe ti bëjmë. Jesus is holding on tight to you. Është Krishti ai I cili na ka zënë, siç thuhet tek Bibla në shqip, fjala me të zënë. Pra është ai I cili na ka rrethuar, I cili na mban ne. So grab a hold of Jesus back. Hold on tight. Kështu që teksa është Krishti ai I cili na ka ngërthyer, le të kapemi pas Krishtit. So Paul in verse 13 though, he gives us one piece of advice on how to hold on tight to Jesus. Tek vargu 13, Pali na jep një këshill se si të mbahemi fort pas Krishtit. He says, one thing I do. Dhe ai thot një gjë, unë bëj një gjë, is I forget what's in the past. Është duke harruar ato që kam lënë pas. And I run towards the prize. Dhe rend drejt çmimit. Of Jesus calling us to heaven. Drejt çmimit që është Krishti I cili na thërret ne në parajs. See, me and you have something waiting for us. Pra, le të kuptojmë që ti dhe unë së bashku kemi diçka që po na pret. When we die, we get to resurrect with Christ. Kur ne të vdesim, ne do të ringjallemi me Krishtin. You have been called to come to heaven. Ju jeni thirrur për të ardhur në parajs. And it says he presses on to win this prize. Dhe ai thot që ai shtyn përpara për të fituar këtë çmim. Do you guys see that? It's like the end of the race. It's like when you're coming to the very end and you can already see the prize. Okay. Nëse ju e shikoni këtë imazh, dhe ky është imazhi I fundit të garës. Janë minutat e fundit
para se të mbaroj gara, para finishit. This is a picture of us. That's Claudie in the middle. Maybe on the left side. Dhe kjo është një pamje e neve. Kjo është një figurë, një imazh i asaj çka ne na pret në parajs. That's Lisa on the right. Dhe në krahun e djathtë është And Liza. Eno and Eddie and all of you guys. It's the Tirana church running. And we can see the finish line. Dhe imagjinoni të gjithë kishën në Tiranë, të cilët ecin drejt finishit. It's right in front of us. Është mu përpara nesh. We have to forget what's behind us. Ne duhet të harrojmë, të lëmë atë çka ka ndodhur pas nesh. And push towards the goal. Dhe të shtymë përpara, të ecim përpara, rendim përpara drejt qëllimit. And run as fast as we can. Dhe të ecim me aq shpejt sa mundemi. Po sa më shpejt më mirë. So Jesus is calling you to heaven today. Kështu që Krishti po ju thërret në parajs sot. We don't celebrate Easter just as a holiday or because Jesus resurrected. Ne nuk e festojmë Pashkën thjesht sepse është një ditë pushimi. We celebrate Easter because we are going to resurrect. Ne e festojmë Pashkën sepse ne besojmë që do të ringjallemi. This time in our world and in our lives is very confusing. Kjo kohë në jetën tonë, në botën tonë, kjo kohë në cilën po jetojmë, është një kohë e cila na bën konfuz. And we're always praying for you and your families in the church that God will protect everybody. Dhe ne jemi duke u lutur vazhdimisht për ju, për familjet tuaja dhe për kishën, që Perëndia t'ju mbrojë gjithsecilin prej jush. But many people I talk to, sometimes they feel like once COVID's over, I'll go back to my normal life. Por shumë njerëz me cilët unë flas, mendojnë që ditën që COVID do të mbaroj, unë do t'i rikthehem jetës time normale. We may be tempted to think that COVID has interrupted our dreams for the church in Tirana and the church in Albania. Dhe mund edhe të ndohemi nga ideja që është Covidi ai I cili na ka ndërprer nga ëndrat tona dhe nga planet tona në lidhje me kishën në Tiranë. But I want to encourage you this morning or this afternoon. Por dua që t'ju inkurajoj në këtë pasdite. Mine and your greatest dreams have not been interrupted by COVID. Ëndra ime dhe ëndra juaj më e madhe nuk janë ndërprer si rezultat I COVID. Because our greatest dream, me and you, is to know Jesus. Sepse ëndra jonë më e madhe, e imja dhe juaja, është që të njohim Krishtin. Our greatest dream is to love God. Ëndra jonë më e madhe është që të njohim Perëndin. Our greatest dream is to get to know him better. Ëndra jonë më e madhe është që ta njohim atë më mirë. Our dream is to be closer to each other. Ëndra jonë është që të jemi sa më pranë njëri tjetrit. Our dream is to share Jesus with other people. Ëndra jonë është që të ndajmë Krishtin me njerëz të tjerë. And those goals haven't been interrupted by COVID. Dhe këto qëllime nuk janë ndërprer nga COVID. We can pray. Ne mund të lutemi. We can read our Bible. Ne mund të lexojmë Biblat tona. Thanks to technology, we can talk with each other as much as we want. Fal teknologjisë, ne mund të komunikojmë me njëri tjetrin.
And all of us have neighbors and friends, people we know that we can share about Jesus with. Dhe të gjithë ne kemi miq, komshi, të afërm, me cilët ne mund të ndajmë Krishtin. So the most encouraging things we can still do. Kështu që gjërat më inkurajuese ne sërish mund t'i bëjmë. I just want to close and say Happy Easter again to all of you. Dhe teksa dua ta mbyll, dua dhe t'ju uroj gëzuar Pashkën të gjithëve ju. And the passion and the faith in the Tirana church is very inspiring. Dhe pasioni dhe besimi në Kishën e Tiranës është shumë inkurajues. There's many things that can distract us today. Ka shumë gjëra të cilat mund të na shpërqendrojnë sot. But like Paul said, Por siç Pali tha, let's move everything to the side. Le ta lëvizim çdo gjë në matan And set our thoughts on Jesus and on the goal dhe ti fokusojmë mendimet tona tek Krishti dhe tek qëllimi and the goal of our eventual resurrection. dhe tek qëllimi I ringjalljes ton e cila do të vi. Thank you, Claudie, for translating me. Please. Faleminderit Claudit për kthimin. Fede Claudie proximene. Good. Your Albanian is perfect. Thank you. I love you guys. I hope you have an awesome Easter evening with your family. Give all your kids a big hug. Ju dua shumë, t'ja kaloni God sa loves mirë me us. familjen It's an tuaj. incredible blessing. Thank you very much. Zoti na do të gjithëve, faleminderit shumë.